Përshëndetje nga grupja që jem këtu te Buqit ku jam duke i mjall rasadët. Një përësi kryetore ta në qëtë rrugë më në nësë. Për me pas letë nuk ka shumë një bagjerë këtu. Për me s'me dalë naftë me rreziku. Ta është do e shojnë procedurën si mjallën rasadët. Plejnë e kanë bo gati. Kënë tokë qitët shkaku i urit, se uri i poqon. Këtu është qitë plejo, për me plej, vjen dhejo, shkep për të fara, e pastaj vlohet me komina trushit. Shumë lepët e nga njëllë. Jem sezonën e fillimit pranverës, ku Buqit i livru jënë. Puna marë më naim. Ja, paska t'i gati. Hop! Bluhën, bluhën! Spanaki ka ra për tokë, pëthojnë Buqit 50 cent, 40 cent. E qitë në internet dhe në gjashtë atera. Në zonë bëjtë si janë lëtëri, që e ka prap. Ja, këto janë lehe, që i thirim në lehe rasadit. Vohet për gabitja. E, dalim dora ku kajtë jetë i ka shku në bëjtësi. Ta është dy djemë t'i ka që në Gjemoni, e ka lonë bëjtësien. Rinia në gërbet, plesht t'ala po punojnë. Aj, zote, mas. Se jemi rrit këtë zanat. Besnikin me shtepirë, me gremë, o sune bishtë. Sune bjenë, mon këtë thonë. No, po. Dytë kanë marë banese, a një prishtimë. Ta kërkun veç edhe pak, me zgjatë që të rrugë. Ne është regullune, këmej po. Pa fmime me lujtë, në përso kache. Ty në reqen, ku jënë fmija? Off me. A e lodh? Jo, jo, lodh. Lodh ndona, e lodh ti. Trullin vet. Serët e metës, sës metës është një punëtori madhë. Që t'i punu qenë ka, që s'nalet hiqë. Janë disa tipa trupi rahatë si rrinë pa punu. Kur janë mjallë metë këto? Këto, në ndore. Në ndore, dhe ta shpi... Disa tjerën me Svecia. Po, ta shpi shetë. Ta është pëshesi. Që se interesant. Pas ke shqit ka e të gote. Gjusa ma te përveç që kërë maru. Dhe me thanë, sot jem shkurt, 24 shkurt. Që për pite, për mihongër, në këtë ko, tazër.